Lumi Ishëm dhe i Gjolës që përshkojnë rrethet Tiranë, KRUJği dhe Durrës janë shndërruar në një vendgrumbullim mbetjesh urbane. Si duket edhe nga këto pamje, lumi përshkohet vetëm nga mbeturinat përgjatë gjithë rrjedhës së saj. Pranë këtij lumi jetojnë qindra banorë në këto kushte ata kërcënohen vazhdimisht, sidomos me rritjen e temperaturave, nga ndonjë sëmundje infektive. Banorët ankohen se në shumicën e rasteve mbeturinat sillen me automjete të mëdha nga qyteti i KRUJës, Tirana apo Durrësi, ndërsa instancat përkatëse nuk kanë reaguar përballë kësaj situate. Pa është një nga lumet më të ndotur jo të Shqipërisë, po më thot me një që edhe jashtë Shqipërisë nuk ka këtë se i lumi ka që i pisë. Gjitha pislikët e fabrikave që ka Tirana, nga zone kasharit e tjera tjera, se nuk e di, unë pak e di këtë punë, por ka lënë të drejti me acite me tjera tjera që nuk kena asë një loj perspektive për qeni qetë në të banesë e në të shpi e në këtë venqenënë. Kjo situatë që ka përfshirë lumi ishëm dhe ato të Gjolës në rrethin e KRUJës është prezente prej disa vitesh. Ujë më parë përdori nga banorët për vaditjen e tokave bujësore, ndërsa sot ndodhe kundërta, madje ata ankohen se kanë frikë dhe t'i afrohen brigjeve të lumit si pasojë ndotjes masive.